Jemi rikthyer këtu pra në ditë pas dite dhe në fakt nuk na mungon entuziazmi sepse kam mbritur në tavolinë pothuajse e gjithë ekipi im. Kam mbritur Santana Çomora, Nini Feshti na kishe munguar për shumë kohësh. Mirëse erdhe. Si po shkon shkolla më çu? Shkolla po shkon shumë mirë, por le ta lëm shkollën më njëherë, se jam shumë i lumtur që jam këtu me ju sot. Sa kisha munguar? Jashtëzakonisht shumë po pushon. Dhe Meri Gjini gjithashtu, sepse është e hënë dhe do të kemi parashikimin e javës, por mbi të gjitha, ne kam mbritur në studio dhe ajo ne ka ngritur entuziazmin, diskutimin dhe deri më tani nuk po mblidhnim as veten dhe s'po kuptonin që gati kishim hyrë në transmetim duke biseduar me të, është një stiliste, është një arkitekte, është një vajzë e cila për modën dhe dizajnin në Shqipëri ka dhënë shumë në mënyrën e saj, duke krijuar jo vetëm një stil unik, sidomos në pjesën e bijuterive dhe veshjeve, por një dizajn shumë, po shumë të veçantë përse e përket aksesorve në të gjitha format e tyre. Bela Maçi, mirë se erdhe në studion tonë. E ftuara e Santana Çomorës sot, e cila na surprizon gjithmonë me njerëz të mirë, të bukur dhe me ide të cilat na pëlqejnë të sjellim. Ky është misioni. Inovator. Ky është misioni. Unë Betën fakt kam vite që e njoh pikërisht për këtë pjesën e aksesorëve dhe bijuterive. Në fillim fare e kam njohur me spidat, nëse mbani mend, bënte ato zonjza të bukura dhe të personalizuara. Ndërkohë që kohët e fundit kam vënë re që ke filluar me varset dhe i bëdhe nga një emër i ka kon fakt pak zonë ato. Jo, janë varset e mbaja, të mbaja. Kam me periudha, do të thënë kam periudha që dua të bëj vetëm varse ose vath ose spila, kështu që çdo periudhë ka atë frymëzimin e vet. Po, a ka ndonjë rregull të caktuar në mënyrën se si ne mund të kombinojmë këto aksesorë kaq të mëdhenj? Në fakt, Santa, nuk janë aksesorë që çdo kush do mund t'i përdorë. Do guxonte. Do guxonte për më tepër. Megjithatë, unë tashmë kam bërë 10 vite në këtë studio të më të vogël ku krijoj çdo ditë. Dhe shikoj që puna ime ka ardhur gjithmonë më shumë në rritje dhe që aksesori po pëlqehet edhe po vlerësohet. Jo vetëm i imi, po dhe i shumë krijuesve të tjerë që bëjnë në punën time. Kështu që më vjen mirë shumë për këtë pjesë. Po. Por janë aksesorë thash që nuk mund të përdoren nga të gjithë njerëzit dhe sidomos në të gjitha rastet. Ku i gjen, dhe cilat femra i gjen pikërisht të tipologjinë femrore që mund të përshtaten këto lloj aksesoresh? Në momentin që unë krijoj, e mendoj aksesorin gjithmonë si për veten time. Do të thënë duhet më pëlqej mua dhe duhet që ta mbaj unë dhe më pas mund ta zgjedhin dhe njerëz që kanë po të njëjtin stil si mua. Mendoj që duhet të jenë persona shumë të thjeshtë në veshje, në look. Por që guxojnë me aksesorin. Që mund të guxojnë, po minimalist, por që arrin të guxojnë me aksesorin. Sepse aksesori, sidomos në këtë sezon, është një element shumë i rëndësishëm që transformon veshjen. Pra vetëm me një aksesor, për shembull, jo kjo bluza jote se është i mirë. Kjo veshja ime sot. Kjo veshja jote. Kjo jeshile do shkonte rrezikonisht shumë. Po, e vuri. Do mjaftonte një varse, për shembull, ose një palvat të përmasave të ndaja, që të ndryshonin në lukun e. E di çfarë i thash Santës para se të hynim në emision, ku po i shikoj të gjitha aksesorët këtu, unë fare mirë, të gjitha aksesorët që Bela ka marrë sot me vete, nuk e di pse do i shikoja në një couture fashion week. Më duken shumë skjapareli, më duken shumë, domethënë, tipikisht ato aksesorë që një veshje ngren në një nivel të cilin nuk mund ta ngrej çdo njeri dhe nuk mund ta bëj çdo njeri të duket bukur. Faleminderit për vlerësimin dhe për krahasimin mbi të gjitha. Por unë mendoj që një njeri që mbar një aksesor të tillë duhet realisht ta doj dhe ta ndjej atë, jo çdo kush e bën atë gjë. Duhet të thënë sepse stili jot nuk është një stil minimalist, ai është një stil i cili gërtet, të themi. Po, krijon pra më njëherë një lloj butafori artistike për të bërë diferencën dhe për të dhënë një mesazh stili kryesisht. Pra, ai që e vë bijuterinë tënde e vë për të rënë në sy për pse ke zgjedhur këtë formë dhe jo atë minimalisten të voglën, sepse designer të ndryshëm kanë koncepte të ndryshme për pjesën e bijuterive. Ti përse ke gjetur gjithmonë këtë mënyrë, pra të shkosh fort dhe me një lloj goditje në pjesën e dizajnit? Ndoshta vjen për shkak të stilit që kam unë të veshur. Më thënë, unë gjithmonë jam zakonisht minimaliste black dhe do të bardha, dhe më pëlqen që të luaj me aksesorët. Dhe është personale, pra kjo ndjesë. Mendoj që është personale.
Është shumë franceze në stil, them. Ato po e diskutonin edhe pak para se të futesh në studio. Në fakt Bela ka bërë studimet ande, kështu që ka një frym të mbartur nga ky qytet. Bela, na thuash ndonjë emër që nga personazhet e njohur të televizionit i mbajnë? Po, Irma Libohova, që është në rastin ta falenderoj sepse gjithmonë konstante pothuajse në gjithë fotot e saj ka një bijuteri të madhe dhe të dukshme të Belës. Po, ai është person që unë e ndjej që ajo i do realisht. Pastaj Jonita Maliqi, tani nuk më vijnë të gjitha. Sepse ka shumë janë disa artistë të cilët e mbajnë vërtet. Po, konstante në fakt Irma Libohova është pikërisht njeriu i tillë. Sa e rëndësishme është që asnjëra nga bijuteritë të mos i ngjaj tjetrës dhe secila të jetë një copë unike që ka një dizajn të krejtë ndryshe nga tjetra. Pra ti bën 2, 3, 4 një lloj apo është gjithkohë diçka ndryshe? E para nuk preferoj ta bëj sepse gjithmonë siç thash më parë unë mendoj si për veten time dhe nuk më pëlqen të shikoj dikë që ka një veshje ose një aksesor njësoj si mua, se mendoj që të gjithë njerëzit janë të ndryshëm. Kështu që kjo është arsyeja kryesore. Më pas është e pamundur që ti realizoj padyshim, sepse puna e dorës njësoj. Dhe kur kam klientë që insistojnë ose për shkak të nëse kjo varse ka shkuar jashtë dhe mund ta riprodhoj edhe këtu, asnjëherë nuk do arrit dot ta bëj në të njëjtën formë, se është një ndjesie momentit që nuk mund ta kem siç e kam pasur në rastin e parë. Kur e krijon diçka për shkak tani e lidh me një person, me atë person që ta ka kërkuar, apo dhe me një personazh mediatik? Sigurisht që duhet të ketë stilin e personazhit, por në përgjithësi, unë i krijoj në fillim aksesorë dhe më pas njerëzit vinë, personat vinë i zgjerë. Dhe edhe emrat, besoj. Se dhe kam parë që kote e fundit i ke vendosur dhe nga një emër, gjithë vajzave. Po, jam si ideja e spilave. Se quajtë kjo këtu për shumë? Këtyre, këtu janë të reja, unë së nuk e kam si në emrin akoma. Dhe nuk ja kam vendosur. Janë pa dëzuar akoma. Më pas, dhe më pas si krijoj. Unë them ti quaj Miss Nigeria, sepse më kujtojnë shumë të misin që sa po doli këtu tani nga ne. Po mund ta shuaj. Beton që është fiks një Miss Nigeria. Esteri. Ester, pa, është quaj Ester dhe ishte Miss Nigeria dhe i ngjan shumë, por shumë me këto flokët e zi të gjatë asaj. Por megjithatë, këto çfarë materiali janë, Bela? Kjo për shumë dhe është spango. Në të janë materiale që në një rast e po parë për të gjithë. Për të krijuar dhe për të gjithur në gjithdo material më të pazakon dhe qka për të bërë një bijuteri. Unë mendoj që nuk është shumë një rëndësishëm vlera e materialit. Për mua është rëndësishme që të jem fantazi dhe të jem e lirë në atë që unë dua të krijoj. E di çfarë pyeti më lind mua kur shikoj këta aksesorë sa orduan. Duke qenë se unë tani jam një student i art designit dhe kam dhe unë punë me këtë pjesën e projekteve të gjitha me radhë, më zë ankthi kur shikoj të gjitha këto të vendosura në një mënyrë kaq të detajuar. Një më një, kokër një më një, një më një. Detaj më detaj, do me thënë kam një orë që e shikoj. Do me thënë duhet jetë një punë shumë kolosale, apo jo? Është një punë shumë e madhe, por fati imi madhe është që unë nuk e konsideroj si punë. Do me thënë unë me zi pres të shkoj në punë dhe është argëtimi dhe vëndi më i dashur për mua. Ajo studio ime dhe. Dhe shërë mesajit bukur që sa po dhe. Gudzojnë njerëzit të vendosin gjyra të cilat kanë format të mdha, volume, masa, evidente, se bjen sy direkt. Janë aksesor pompoz. Po, guxojnë. Kam shumë klient që i preferojnë. Për shumë në raste, feste, okazione, çfarë mund të sugjeroje? Apo të gjitha këto janë të mundshme? Përveç këtyre të dyjave, këto janë të përditshmëri. Po. Ose edhe për një darkë të thjeshtë, kurse këto pastaj që janë shumë impenjative, sigurisht që dua një rast special për të vendosur. Janë më elegante. Dukon si vathët pastaj. Po, një vend të veçantë që dhon edhe vathëve së fundmi dhe i ke ato goldi me të zi. Sa do i shkonin këto dorës ato sot? Ju të prituan? Absolutisht. Nuk i mund të mbaje çdo njeri në fakt. Ka të bëj besues edhe me pjesën e fytyrës, se ti bën një stil minimalist veshje, pra vishë shitorinë të zeza, me një golf dhe vë një palvat të mdhenjë dhe asë një bijuteri tjetër, atëre ke kryer atë mision që do t'ja mbështet. E duan gjithmonë që ta kesh fytyrën të pastër, pa flok, me flok të kapur, me linjat pastra, nga fillimi deri në fund. Që mund të ndodhte nëse do kishim në një veshje, cila ishte me figura gjeometrike, dhe këto?
Dhe ishte... Unë nuk e preferoj, sepse... Dhe bënd të zhurë, besoj në nuk... Për mua nuk do i shkon të absolutisht. Dhe më të nduan gjithmonë në veshë një gjyrshe, kryesisht të zeza, si që tash më përparo, se dhe të bardha, edhe ndo një të kuqë, ndo një vishnja... Mendoj që këto mund të rinë tani në jetën e përdiqme, gjatë gjithë përdiqmëri sonë edhe me golfet, po, në periudhën e dimrit. Unë me golfe kam vendosur njerë edhe është shumë lezeqëm të në gjamë. Gjise si Anna Winter për shumë një fustan me një print floral, ta garantojnë që këtë dhe e kishte një fustan. Po, e ka gjithmonë një të rëndaj, dhe ne këtë bashkë kemi diskutuar që kështu shkojnë. Ndo shtë ta unë jam stil tjetër në kase. Për shumë, dhe Coco Chanel thoshte që gjithmonë kur dalësh para pasyrës, shikoj njerë dhe hish në një nga këtu aksesorët që janë të tepër. Pas ta din nga shpia. Po, din nga shpia, pa. A je dakord ti me këtë gjë? Mendoj që po, unë shikojm gjithmonë para pasqyrës si të gjithë neve. Ndoshta në fillesat e mia të mund të kem gabuar, po tani mendoj që sa më pak aq më e sigurt jam. Dhe në gjithë të bisedë kaq të madhe për bijuteri butaforike dhe kemi edhe Merin që nuk vendos asgjë. Jo, ai admiron. Mi mbrëma miri. Mi mbrëma, po ju dëgjoja gjitha dhurim, më pëlqen njështë zakonisëm, biles kemi një mikesh të përbashkë që i dashuron, që ndryshon komplet stilin, po kur vishet me roba një ngjyrshe, dhe duke qenë që dhe dimensioni dhe stili saj lidhet shumë me, do më dhe një shkon shumë personalitetit të saj, unë për vete... Jam, pastaj unë jam rritur Robiri. Unë ndua sa më pak, mundësisht as mos lyem fare. Do më thënë, du jinxin dhe pullovë dhe t-shirtin, do më thënë. Jam në fazën që dua sa më pak. Megjithatë po e mendoja që me një t-shirt të gjatë të bardhë do më rrinte shumë mirë, por ato dy gocat edhe ato mund ta vesha me të zezë për në darket. Kur i kam flokët e mbledhura, por jo këto. Këto nuk do të vishja. Se nuk e kemi vënë emër akoma. Jo, nuk do të vija dot. Ku ka gur ruaza, nuk më koklavitëm, duket sikur më koklavisin personalitetin, duke ashtu bën. Është vërtet si një sidese a kristale e akullit e cila të mbetën në dorë. Çfarë mund të flasim pak për tendencat e këtij dimri, Bela, në pjesën e bijuterive? A janë ato të hapura dhe mund të përdoren në çfarë do ngjyre, apo janë ngushtuar sepse veshjet kanë shkuar shumë në këtë sezon drejt bardhësisë, si, me një ytyrje të vogël, pra nuk është se kanë shumë ngjyra ky dimër. Unë e di që ky sezon është shumë në favorin tim në këtë rast, sepse neve duhet të vishemi me aksesorë. Kjo, dhe më të nështë fjallia që unë kam hasur gjithandej dhe me sa kam parë në përsfilatat ndryshme. Pra, aksesori duhet jetë ai element që të dominoj në veshjen tonë. Janë shumë tendencë perlat e mdhaja, jo ato perlat tipik, dhe më të në perlat originale, ruazat e vogla. Ja, ja. Po, unë kam edhe të vogla dhe të mdhaja. Aje që kështuar sot është perfekte. Moda e të vënit shumë, po kam edhe të mdhaja. Nëse varet, ka del kjo moda e të vënit shumë gjëra bashkë, kjo është një tjetër. Po, ka pak koha. Që pion vargje, po. Unë nuk e preferoj, por... Që është tjesë stili? Po, është nuk diskutohet. Po, këtë që ke vendosur sot, vetë e ke bërë, apo jo? Po, edhe këtë vetë. Kjo për shembull mund të jetë një aksesor, mendoj unë, që mund të përdoret edhe në përditshmëri. Unë e bëj shumë, domethënë e përdor shumë, edhe në një rast. Është thjesht një mënyrë për ta ngritur veshjen dhe për ta bërë atë pak më fashion. Mendoj që është shumë i rëndësishëm aksesori. Është shumë e vërtetë. I je dedikuar totalisht aksesorëve dhe ke lënë pas dore pjesën e veshjeve. Pse po ndodh kjo kur në fakt pjesa jote e stilimit të veshjeve mua për shkak të ka bërë gjithmonë përshtypje të veçantë për minimalizmin dhe detajet gjithashtu dhe ajo të punuara? Që ka ndodhur? Mendoj që është një fazë kalimtare. Jam duke menduar se si do gjej një formulë që të më shpenzoj shumë pak, sa më pak kohë, jo shumë pak, se kohë do më marri pa tjetër, dhe që të kem më shumë prodhimtari, sepse unë edhe për veshjet operoj në të njëjtën formë, do të thënë, dhe veshjet e mia janë unikale. Kështu që edhe kjo më penalizon deri diku, sepse nuk arrij dot të prodhoj në sasi më të madhe. Po një treg ndërkombëtar për shkakun, nuk e di pse emrin Bela Maçi shikoi jashtëzakonisht për te kufive tan. Shumë faleminderit. Jo, e kam me të vërtetë. E kam me të vërtetë. Ne frymëzuar i kam është munguar, totalisht. Po ka ardhur. Ka munguar spotlight-i tash për te kur jam me tavolinë me një talent si Bela. Domethënë, është një synim i yt i ky? Pa tjetër që ajo do ishte idealja për çdo krijues. Gradualisht jam duke parë mundësim për të marrë pjesë në fund të muajt, kisha një panajir me Marcelën, që juve e kishit javën që kaloi, do ishim të dyja në një stand,
Po për shkak të mbylljes, është pak e vështirë. Nuk shkojmë dot, domethënë u anullua, kështu që ndoshta do kemi mundësi. Kështu që dhe kjo pjesa e mundësive dhe pamundësive të Covidit, megjithatë ekziston online dhe platformat tani edhe me shipping, sido që të jetë ideja mund të funksionojë, mjafton vetëm të mos ndalosh të kërkuari dhe të gjesh mënyrën. Por megjithatë te tregu shqiptar është shumë i lumtur që të ka, sepse tek e fundit gjërat kanë shumë veçanta. Bota ka njerëz që bëjnë gjëra, por dhe ne të kemi belën këtu pesë dhe arrin rritë rrotullohemi kollaj. Kështu, me sa duket, te kjo do vetëm shumë e bukur është. Bila, shumë e bukur bila, bila. Kështu që do një projekt të Ramos? Do një gjë të re që ne presim nga aksesorët. Në fakt jam duke menduar idenë. Janë të gjitha gjërat të pathonas, nuk më pëlqen shumë të flas për... Po më thuaj tani, se ke ardhur deri këtu në emision, diçka do kemi. Më duket sikur nuk do realizohet më pas. Nuk kemi investicioni deri. Kemi këmbën e mbarshur. Thuaj edhe besoj biri. Kemi këmbë të mbarë edhe që nuk e çipoj. Jo, thuaj, thuaj edhe realizoj. Thuaj edhe besoj. E ke parasysh shkruaje tani këtu në emisionin tonë, the. Stick to it, në Amerikë. Exact. Ndoshta dua të bëj një ekspozit me këto ide në këtyre varseve dhe të jetë konceptuar ekspozimi si një pikturë. Po duhet ta përpunoj akoma më shumë. Kjo është një gjë që mund të t'japim një dorë ne këtu, ti vetëm në fund punim me të gjithë njerëz gatshëm dhe të mbështesim në të gjithë iniciativën tënde. Një ekspozit do të ishte shumë e bukur në fakt, sepse të gjitha këto punë janë si instalacione të vogla të cilat do të rinë shumë mirë dhe në konceptin e një arti figurativ. Dhe jo vetëm atyre të aplikuara. Megjithatë, festat po vinë dhe nëse festat vinë edhe bijuterit gëlojnë. Çfarë do sugjeroje, do mbetesh gjithmonë te Goldi apo do shkoni me tema viti për shemb? Kjo është tema. Unë e kam titulluar këtë fush me lule. E tillë është në fakt ajo gjelbërimi e shitja. Po ne po na afrojnë Krishtlindjet dhe menjëherë na lidh syri pak me këtë. Mendja që Bela del shumë nga ngjyrat e veta e zeza e bardha Goldi, por jeshilja është shumë në mod këtë vit, më sa duket edhe Bela ka. Ka qenë në fakt kjo varse ka pak kohë që është realizuar, edhe akoma nuk ka guxuar njerëj që ta marrit. Mami kanta. Zëpuna shikon. Por është e vërtet kjo që sa po përmëndë, sa nda që nuk dalë. Nuk delë? Jo. Gold, argent? E zezë, që se. E bardë. E bardë. Edhe vëthët. Vëthët janë fantastik. Këto janë quajtur lule djeli dhe ka qënë një nga krimet e mija më të kërkuara dhe në fakt e kam prodhuar masivisht, sepse njërzit vazhdojnë e kërkojnë sot e kësaj dite. Mirë, nuk kam vetë gjithë tjetër, vetë se të të falenderoj shumë për prezencën të ndë këtu. Në këto momente do të bëjmë edhe njoftim për një emision të ri, cili starton në ekranin e RTS1HD, pikërisht në mbrëmjen e sotme, kemi kënaqësi në orën 20:35 të ndjekim një emision të veçantë i cili titullohet Në Confidence. Dhe si që sugjeron edhe titulli, do t'jetë një emision që sjell dhe momentet kulmore nga jeta publike dhe private e personaliteteve shqiptare. Siç mund ta ndiqni në këto momente, si çdo bisedë Në Confidence, personazhet e njohur do të rrëfehen përpara kolegës son Bruna Qeva, e cila në fakt është një prej personazheve të njohur në redaksin e informacionit dhe vjen me autoret e emisionit Blerta Tafani, një tjetër personazh shumë i njohur i radio-televizionit publik shqiptar, gazetare, prezantuese, moderatore dhe autore e programit debatit politik këtu pikërisht pra në RTS. E ftuar e parë në mbrëmjen e sotme do të jetë pikërisht aktoria ikone e teatrit dhe kinemas shqiptare Margarita Xhepa, zonja Xhepa që rrallë jep intervista në jetën e saj, madje kjo mund të jetë një nga ato daljet publike mbas një periudhe nuk e di sa të gjatë kohore, në këtë rrëfim tregon për jetën e saj në dy periudha, për profesionin dhe familjet. Rolin me djalin e saj, Ndriçim Xhepa, dhe e sotmja dhe mundësit për të kontribuar ende në kinema dhe teatr. Nuk na mbetet gjë tjetër, vetëm se t'i urojmë shumë suksese kolegeve tona në RTS1HD sot në mbrëmje, Në Confidence starton, mos e humbisni, sepse Margarita Xhepën rrallë e shikoni në intervistat të tila, pra kaq pa doreza
kaq e vërtet dhe në intervistë kaq të gjatë, suksese në rrugtimin tuaj dhe ju presim në studion ton për të biseduar më gjatë me ju dhe për të patur të tjera emocione. Gjithashtu, ky emision mban kam përshtypjen të njëjtën autorësi regjizoriale si ditë pas dite, prandaj e komplimentojmë dhe urojmë edhe regjizorin ton Armand Llahu për këtë iniciativë tjetër, sepse e dim që i është shtuar puna, por edhe i ka dhënë shumë sharm ekranit. Në këto momente, duke falenderuar Belën dhe njëherë që ishte me ne. Faleminderit ju. Faleminderit. E ke dhënë të hapur, kurdo që të duash të vish. Do të shkojmë në një hapësirë publicitare dhe do të rikthehemi pas pak me parashikimin e Meri Gjinit për horoskopin e javës. Mos u largoni.